kanë hartat, i kanë shtigjit e veta, në qoftë të printume ose digital, edhe thjesht e bojnë për vojën vetë. Po është ai plani më ambicios që për momentin është i parealizushëm, për shkak të infrastrukturës që ju po e përmendit, për shkak mungesës së bujtinave, mungesës edhe për vende për më gjetë ushqim, aktualisht jemi duke funksionu në modelin ku prej si cilit shtet, është një kompani e cila një tur operator i cili e ka një farë përgjithësi e komunikimi, po njëtën kohë dhe dizajnimin e ofertave dhe produkteve. Shtigu e ka web faqen e sajtë zyrtare, për momentin jemi në partneritet të ngusht, kështët e kemi udhë rëfys tash në këtë rolin ton, një kompania austriake, cila ka përvoj në këtë furë shumë madhe, duke dizajnu e menagju shtigje deri në Himalaje, prej Evropës deri në Himalaje. Janë duke nëndimu shumë sepse e dim Austria në këtë lloj turizmi në qëfar niveli është, të ndo përvoj të jarë zakonëshme me neve, tu e po ata vlerën e këti në vendje dhe këti destinacioni dhe neve na e kanë, kështë si me thonë, na e kanë zitë dhe na kanë bo me po me një sy tjetër, me po gjithë qatë potencialin. Explorus ka, vitin e kalun, i kemi pas 2-3 grupe, ma shumë janë eksperimentale kështët, si vjetë është lansu kështët komplet që me qenë i qatë shumë edhe për ma shumë grupe. Sezona presin nga me fillu sa të shkrijet bora, sepse si vjetë kjo dimri i vënd shumë pak në shkaktën të lashe, sepse shtekon shumisën e kohë, si do mos në sharë gjithmonë kalen në binalsin 2000 metra. Mm-hmm. Dhe e di që nga bora në Brezovic, shambu, merë kohë ka njerë me u shkri, po sezona zakonisht është prej mesit qershorit ose fund qershorit deri në tetor, në fund tetorit. Dhe sa synoni, sa mendoni që sa persona synoni ti sillni në këtë rrugtim brenda sezonit këtë vit? Kjo është një pyetje e rrezikshme sepse duke qenë kështu përgjithsisht në si gjeografi gjithë rajoni Ballkanit shumë i dhonur mas shifrave, lloji turizmit që na posunojmë me praktiku, gjithë partnerët e involvuar në këtë produkt, po dhe trendi është që mos me pas numra të mëdhaj, që mos me kalun këtë turizmin masiv që tani nisë me kriju dame, në grupet vogla, kryesisht turet bëhen në grupet vogla, maksimalisht në 15 persona, sepse gjithë tur operator të tjerë në principët e ekoturizmit, e që ideja është me pa, me shiju atë natyrë edhe me kriju sa ma pak ose minimalisht impact. Mm-hmm. Mos me shqetsu njerës, mos me shqetsu edhe faunën e ne, sepse e dim na shari është habitat i botës të egur lloj specieve, edhe ma e rëndësisht një adhe mos me kriju ndotje. E ta shkëta numrat, nasi vjetë, po dojmë e pokshut në afat,